Kanë qarkulluar disa foto ku shfaqet kryeministri Edi Rama duke takuar së bashku me Alex Sorosin në Dhërmi. Për të folur mbi arsye që mund ta kenë shtyrë kryeministri Rama të takojë Alex Sorosin, kam të ftuar në një lidhje direkte avokatin e njohur, zotin Zaçi Islami. Avokat, faleminderit shumë për intervistën. Edhe unë të faleminderit për ftesën dhe bëre mirë që më njoftove për këtë të ashtu quajtur, për këtë darkë që pas kanë bërë bashkë ata të dy. Ajo është një darkë që e bën Edi Rama me urdhër, jo, nga Illuminati, nga masonët dhe nga gjithë armiqtë e betuar të kombit shqiptar. Çfarë përfaqëson George Sorosi që vjen këtu i bi, Alex Sorosi që vjen këtu? Nuk mund të na e thotë ky që po merr në qafë një popull të tërë dhe do që ta fusi se s'bën luftë civile? Askënd. Ai është një hiç, një askush, një njeri pa asnjë lloj personaliteti që ta njofi bota, ta vlerësojnë qoftë diplomatët, qoftë politikanët, qoftë kushdo që të jetë. Pra, Edi Rama na thot neve me atë që bën, që shikoni se mua s'keni që më bëni, se unë kam mik këtë dhe ky është miku im dhe do bëjmë ato që duam neve. Praktikisht, zotëri, situata ka arritur në një nivel të tillë që ne duhet me çdo kusht i dalëm zot vendit me të gjitha mjetet. Po e theksoj. Avokat, po çfarë mund ta ketë shtyrë zotin Rama të ketë takuar Alex Sorosin dhe pse vjen ky takim në një kohë kur dihet që, le të themi, Soros është në kundërshti shumë të madhe me Donald Trumpin, e ndërkohë që Rama duket se ka filluar një lloj miqësie me Donald Trumpin? Sikur nuk më duket në kundërshti aq të madhe Trumpi me Sorosin, jo. Nuk më duket aq, nuk më duken aq në kundër. Se të dini një gjë, në diplomacinë botërore dhe në politikën botërore, kur mos beso atë që shikon dhe dëgjon, beso ato që mendon ti se që ndodhin pas tyre, pas kuintave. Pra, të tjera gjëra thonë në për deklarime, në për fjalime, në për intervista, dhe të tjera gjëra bëjnë në fakt, në realitet. Kështu që nuk e shoh unë Trumpit të jetë kundër Sorosit, nuk e shoh. Po të ishte ashtu, nuk do kishte guxim as të kthente syt Alex Sorosi nga Shqipëria, jo më të vinte këtu dhe të bënte ligjin në Shqipëri, por nuk është vetëm ai. Ajo është marioneta e hebrejve e Çifutistanit. Avokat, po ato takimin ose mbledhjen të disa ambasadorëve të po themi Shtetet Bashkuara të Amerikës në Ballkan, përfshirë ato të Greqisë, të Italisë, në një jat ku ishte edhe vëllai i kryeministrit, zoti Olsi Rama, e pat si video? Jo, nuk e kam parë, se s'kam ku ta shoh, po se nuk më kanë postuar ju, do t'ju lutem në parantezë kjo, në të ardhmen, të më dërgoni materiale video dhe më thash çfarë ju bjen ju në dorë, që unë t'i shikoj dhe pastaj të komentoj për to. Tani unë flas si thua teorikisht se çfarë po bëhet. Ajo mbledhje e këtyre ambasadorëve që po habitem pse nuk vjen generali që është emëruar ambasador në Shqipëri, pse nuk po vjen? Që pengon? Sepse ai edhe firmën e presidentit e ka marrë, sepse kemi një shpresë që Amerika t'i vërë gjëra në përvende dhe t'u tregoj vendin të gjithë këtyre antishqiptarëve serb, grek, çifut dhe kushdo që jetë, që janë. Megjithatë, nuk e dim nuk e dim çfarë është biseduar atje, nuk e dim se ata nuk i thon kurrë këto, ashtu sikurse nuk thonë kurrë mbledhjet e klubit të Bilderbergut, se çfarë bëjnë e çfarë nuk bëjnë. Ata mblidhen një herë në vit. Marrin vendime dhe vendimet e tyre që marrin atë ditë që mblidhen i shikojmë të realizuara mbas disa vjetësh. Kështu që nuk di, nuk kam mendim se çfarë mund të kenë biseduar. Sigurisht anti-shqiptar njerëz, sigurisht. Avokat, ditën e sotme ka pasur një mbledhje të kryetarëve të bashkisë nga kryeministri Edi Rama në Kuç të Vlorës. Si e shikoni këtë mbledhje dhe sidomos kjo mbledhje pas disa protestave që kanë ndodhur në disa bashki lidhur me? Në Kuç të Vlorës ka ardhur kryeministri dhe se dia unë, po ç'më ke bërë më burrë dhe unë. Po ja ku e kisha 10 minuta me makinë. Oh, bo, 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 bo. A sa mirë do ishte të isha ndodhur atje. Pse, çfarë mendoni për këtë lloj takimi dhe besoni që po i del situata nga duart zotit Rama me disa bashki të cilët e kanë kundërshtuar reformën territoriale? Shiko, kundërshtimi i bashkive ose i nëpunësve të bashkive me të qeverisura ose të emëruara nga partia e Edi Ramës është një ogur i mirë që shqiptarët, edhe pse janë socialist, edhe pse janë të emëruar nga ky pushtet, i thanë: "Stop, deri këtu, më tutje nuk të lëm të shkosh." Shpresoj që këtë shembull ta ndjekin të tëra bashkitë, 16 sa janë, sepse ajo është një dënim me vdekje i popullit shqiptar, një dënim me vdekje i popullsive të këtyre popullsisë së këtyre bashkive, se ka arritur deri atje sa të kërkojë të eliminojë bashkinë e Konispolit, duke i lënë dorë të lirë komplet 100% grekëve. Unë duhet t'ju vë në dijeni juve se para disa ditësh në Sopik të Gjirokastrës, Pogonit, ka ardhur një greko-amerikan, një ultra nacionalist shovinist nga ata të agimitarët, anti-shqiptar i betuar, dhe ka mbajtur dhe fjalim atje, sepse e kishin bërë ata, i kishin dhënë atë titullin qytetar nderi, nuk e di se si që puna, dhe i kishin bërë dhe bust për së gjalli. Dhe ai deklaroi as më shumë as më pak: "Ne këtu", tha, "jemi në tokë greke." Qartësisht, saktësisht, dhe nga Bashkia e Gjirokastrës askush nuk u ndje. Nga Partia Socialiste e Gjirokastrës askush nuk u ndje. Nga policia jo, nga policia kufitare jo, nga prokuroria jo, askush nuk u ndje. Pra, praktikisht i kanë lënë dorë të lirë grekut në jug. Ndaj situata është bërë është situatë emergjente që duhet të qërohet Edi Rama nga pushteti një orë më parë dhe duke u qëruar ai edhe falangat e tij që ka futur në parlament, Shqipëria do shpëtoj. Ndaj, unë prapë i bëj thirrje protestuesve që dalin atje, të mos dalin të këndojnë këngën e Edi Ramës, por të dalin dhe të rrëmbejnë çfarë kanë në dorë, çfarë munden dhe ta nxjerrin nga zyrat qoftë Edi Ramën, qoftë ata bastard që quhen deputet në parlamentin shqiptar. Ku është presidenti? Presidenti ku është? Është i gjallë? O, zoti president, a je për mbrojtjen e tërësisë toksore shqiptare? Përse më vjen një shovinisti grek, një këngëtar që pseudo këngëtar në fakt, një Sava Sjatras dhe del atje dhe këndon këngët e Delvinës që do t'i marrim edhe Sarandën edhe Tepelenën edhe Vlorën? Dhe ai ka të drejtë, në vend që të shpallet non grata aty në Shqipëri, ai të mos hyjë në Shqipëri, domethënë ai vjen edhe bën dhe fjalime këtu. Pra, dil zoti president, dil. Dil o burrë se nuk të bën gjë Edi Rama, nuk të vret. Dil se po të dalësh do kesh mbështetjen e gjithë popullit dhe do bësh histori, ndryshe kështu do mbetesh i turpëruar në histori, ta thot Zaçi Islami, mbaj mend këtë. Avokat, keni shpresa se me ardhjen e ambasadorit të ri amerikan diçka mund të ndryshohet? E kam një shpresë të vakët, mos them nuk kam shpresë fare, e kam një shpresë të vakët. Megjithatë, nga që jemi zhgënjyer me dhjetra herë, nga që ambasadorët amerikanë të këtyre 30 viteve. Na kanë shkelur, na kanë tallur, na kanë tradhtuar, nuk kanë zbatuar ose nuk kanë ndjekur një politikë në interes të popullit dhe të kombit shqiptar. Kam pretendimet e mia, kam dyshimet e mia. Avokat duhet pyes lidhur me një vendim të AKU-së që ka ndaluar mishin e Brazilit që të futet në Shqipëri. A është ky një vendim i vonuar? Ai është një vendim që mbasi e ka, mbasi janë sëmurur gjysmë e popullsisë Shqipërisë, për të mos thënë më shumë ta tre të katërtat, u kujtuan ta bllokojnë. Në fakt, ne shqiptarët i ka, sidomos sallamet njëherë, janë prodhuar me ushqim me mish brazilian të kalbur jashtë standardit të, që i ka sëmurur shqiptarët dhe po vazhdon t'i sëmurë, plus kimikateve të tjera që fusin nëpër sallameritë. Pra, Sa avokat, po e dallojmë meqë sallamet janë prodhuar me këtë mish, pra, si ta dallojmë? E thjeshtë fare. Një pyetje, sa lek bën një kile mish në pazar në treg? Të lutem. Bën mund të ma thuash ose mund të mos ma thuash, po ta them unë meqë s'e thua ti. 12.000 lek, 13.000 lek. 13.000 lek. Po një kile sallam më i miri, sa lek kushton? Pse di 5 6 6000 lek, 7000 lek. 6000 lek. Atëherë si shpjegohet që 6000 lek neto tul e sallam me tul neto bën një kile bën 6000 lek, ndërsa një kile mish që është me gjithë kocka bën 13000 lek, 14000 lek. Ku e gjetën mishin që e bën që u del me këtë kosto kaq të lirë? Se bën llogaritjen, unë aritmetikën e dim të tërë. Mishi 13-14.000 lekë është me 14 në fakt saktësisht. Mishi i viçit është me 14.000, sallami është me 6.000 maksimumi, maksimumi 7.000 lekë. Atëherë, ky sallam me çfarë bëhet, or zotëri? Bëhet me mish apo me çfarë bëhet? Kaq e thjeshtë është. AKU-ja shyqyr që u kujtua, shyqyr që u kujtua, po e ka flakë kashte, po ta them unë, mashtrojnë dhe gënjejnë, mish nga Brazili do vijë sa të duash sa kohë që është Edi Rama në fuqi. Dhe është mashtrim. Avokat, sa të sigurt janë shqiptarët me ushqime që hanë? Zero. I mbron Perëndia deri tani, i mbron Zoti. Është gjysma e grave dhe vajzave të Shqipërisë që janë prekur nga tiroidja Hashimoto. Fenomeni që në para 90-ës mund të kishte një në 100.000 gra ose vajza. Tani janë me qindra, me mijëra të sëmura me Hashimoto. Shkoni shikoni statistikat e spitaleve dhe të ambulancave. Dhe kjo nga ai ushqim, nga ato ushqime që na sjellin aty. Për të mos thënë pastaj miellin e grurit e qumështin e dreqet bira që na vjen nga Serbia të tëra të infektuara dhe të tëra qëllimisht të kontaminuara me qëllim që të na vrasin. E harruat që s'kishin sjell, që kishin sjell qumësht pluhur nga Kina, Serbia kishte marrë qumësht pluhur nga Kina dhe e shiti këtu dhe u sëmurën njerëzit. Ne i dim këto. Po prandaj vemi nga vemi dhe shkojmë atje ku na dhemb dhëmbi. Zotëri, është nevojë imediate, emergjente. Jemi në emergjencë, jemi në zgrip të ekzistencës ose jo. Si komb, si shtet, si popull. Ndaj me çdo mjet duhet përmbysur Edi Rama. Me çdo mjet duhet përmbysur ky kuvend dhe kjo qeveri. Me çdo mjet. Ngreuni u them shqiptarëve, ngreuni more more more, ngrifshi për vendi, ngreuni more se po na shkel i ligu, ngreuni more se po na vret, po na vret ditë për ditë Edi Rama me këto pisllëqe që bën. Ngreuni se Edi Rama po shet gjithçka. Na e bëri dhe atë Osmanin, si ai nga Turqia, atë aktorin, i dha dhe atij tokë. Ç'ne? Ka nxjerr paketën e maleve. Paketa e maleve zotëri e di se ç'është, është tradhti e pastër kombëtare. Është mjeti më ogurzi për të përzënë shqiptarët nga Shqipëria. Se tani që të vijë i huaj ta marr atë kullotën me 1 euro çfarë të thuash më parë. Dëgjo zotëri. Nuk kam ça të them tepër veç se të them shqiptarëve u dhëntë Zoti mendjen e hajrit të çohen të ngrihen ta përmbysin me të gjitha mjetet. Ore kur them me të gjitha mjetet, them me të gjitha mjetet, nuk bëj shaka. Nuk them vetëm me gur. Avokat, do t'ju pyes edhe lidhur me një lajm që u publikua pak ditë më parë, ku një ose dy të rinj kishin mundur që të futeshin në bankën Raiffeisen Bank duke grabitur 200.000 euro nga lekët e shqiptarëve. Janë futur nga personeli i bankës, nuk është hera e parë që ndodh te Raiffeiseni kjo. Unë shyqyr Zotit kam shpëtuar se s'kam lek në bankë, po lekët e shqiptarëve në bankë i vjedhin nëpunësit e bankës. Dhe ata të dy që kanë hyrë atje, kanë hyrë me informacion të saktë nga brenda bankës. Me informacion të saktë, se nuk mund të ja shko hyti, pa provoj të vesh, provoje, shofësh, të qas njeri që te dera, do kontrollohesh 100 herë, do survejohesh 1000 herë, ndërsa ata hyjnë si zotni, marrin që duan të marrin edhe kësas në ikin. Pra janë nga brenda, është personeli i bankës që i vjedh shqiptarët. Dhe ky është një fenomen që do ndodhë vazhdimisht në Shqipëri, sepse kanë marrë atë viston nga kryeministri shqiptar që të varfërohen shqiptarët, të vidhen, të grabiten, siç po na grabit ditë për ditë. Avokat, sa sigurta janë paratë e shqiptarëve nëpër banka? Dhe mbi të gjitha, le themi në bankat shqiptare. Zero. Zero, zero siguri kanë, po ta them unë. Zero. Dhe miri gjë. Miri gjë, sepse i çojnë në se bëjnë, se bankat s'janë një tjetër, veç janë fajdexhinj, dhe fajdet janë të dënuara me fe. Janë të dënuara me fe. Kështu që ato para, ata si kanë të tyre, praktikisht nuk i kanë të tyre, ta dinë shqiptarët. O shqiptarë, ju që keni para nëpër banka, se unë s'kam, po dhe të kisha nuk i vërja kurrë. Ju parat nuk i keni tuajat, harrojeni këtë, do ta shikoni në një moment të caktuar, parat do kthehen në letër higjienike dhe nuk do vlen asnjë grosh. Prandaj, merreni parat dhe kthejeni në mall. Po më dëgjuat mua, mbushni shtëpit, me bleni që mund të bleni, me gjithë tokat kjo ua shet të huajve, ty s'të lë si shqiptar të blesh asnjë metër tokë, se t'jep letrat e pronësisë që të kesh mundësi ta shesësh, dhe vemi nga vemi te tradhtia, te krimi i organizuar që po qeveris Shqipërinë, që quhet Partia Komuniste e Punës Socialiste e Shqipërisë. Ky është krimi i organizuar, kjo është banda hajdutësh. Është diskutuar shpesh lidhur me çmimet e apartamenteve në Tiranë dhe në Shqipëri. Ka ndonjë arsye që, po themi, ose si mund të shpjegohet që 60.000 apartamente janë bosh në Tiranë dhe çmimet kanë shkuar stratosfer, në një kohë që edhe shqiptarët po ikin? Pra, apartamente ndërtohen, shqiptarët ikin, çmimet rriten. Ka ndonjë shpjegim kjo? Ka, është shpjegimi shumë i qartë. Dilni rreth e rrotull Tiranës, në Fark, në Petrel, në rreth e rrotull Tiranës, shikoni që janë bërë vila tipike si që ka ndërtuar Izraeli në tokat e pushtuara arabe, sidomos në Gazë dhe në Palestinë. Dilni shikojini, janë bosh. Edhe këto apartamente që thoni ju që janë bosh, presin që të vinë kolonët izraelit t'i popullojnë. Kemi thënë, zotëri, që në Shqipëri do vinë 2 milionë e gjysmë izraelit, ku do banojnë ata? Janë ato banesa do banojnë. Prandaj i vënë aq të larta ato. Avokat, 2 milionë e gjysmë i bi ne të jemi popull minorancë pastaj, avokat. Janë shumë për të ardhur në Shqipëri. Tani po e merr vesh ti këtë? Tani po e merr vesh. S'ka asnjë informacion që një gjë e tillë mund të ndodhë. Ta japun informacionin. Ta japun informacionin. Merre bën llogarinë. Më the janë 60.000 apartamente që janë bosh. Dhe qiratë janë shumë të larta. E a di pse janë të larta qiratë? Që të mos vënë shqiptarët, mos i marrë shqiptarët me qira. Dhe t'ua japin që futëve sa të vinë këtu, t'ua japin të strehohen direkt. Se ato qira që kanë vënë këtu, për që futin, ato janë para xhepi. Sepse ata janë miliarderë të tërë që vinë këtu. Kështu që objektivi është ky që mos i marrë shqiptarët ato apartamente, po t'ua japin çifutëve dhe të tuajve të tjerë nga do që vinë, nga djalli sëmës nga do që vinë. Ta dinë shqiptarët pse janë aq të larta qerat. Për këtë arsye, që të mos i marrë shqiptarët, se s'kan mundësi t'i marrë me këtë nivel jetese që kanë dhe me këto pagesa që kanë, Do vinë ata, do t'i marrë, do t'i gjejnë gati. Edhe so, ky ore, e kuptoni që duhet zhdukur kjo bandë hajdutësh, bandë kriminelësh, bandë gangsterësh nga pushteti, apo se kuptoni? Ore, është nevojë imediate, u them, o, duhet zhdukur një orë më parë. Ngreuni mo shqiptar, t'i zhdukim një orë më parë, ngreuni. Ndërkohë edhe në Kosovë duket se situata nuk është ajo që duhet të ishte, pasi ende nuk kemi një marrëveshje për të zgjedhur presidentin e Republikës e më pas krijimin e qeverisë. Pra, apo shkohet të përsëri drejt zgjedhjeve Kosova dhe pse Albin Kurti nuk po lëshon pe? Dëgjo, zotëri, Albin Kurti ka shumicën në parlament. Nuk ka shumicën për të zgjedhur presidentin, por shumicën e ka. Dhe s'është Albin Kurti ai që duhet të lëshoj pe. Pe duhet të lëshojnë agentët e Serbisë, që i ka në opozitë. Se ata e krijojnë këtë situatë, ata e mbajnë kështu. Përfitojnë nga ligji, nga kushtetuta dhe mbajnë këtë situatë të papranueshme në Kosovë, një situatë antikombëtare, një situatë antishqiptare, një situatë që e dobëson vazhdimisht dhe në mënyrë permanente ekonominë e Kosovës. Janë ata që e kundërshtojnë, opozita e Albin Kurtit është opozitë serbe, pik, e komanduar nga Serbi. Avokat, për çfarë zgjidhje ka? Zgjidhja dihet. Zgjidhja dihet, por kosovarët janë popull me kulturë, nuk janë si neve, nuk e kanë dhe kodin zgjedhor si neve, dhe do t'i japin zgjidhje. Ka marruar ajo punë, do t'i japin zgjidhje. Dhe zgjidhja do t'i jepet në favor të popullit të Kosovës. Avokat, faleminderit shumë për intervistën, ishte kënaqësi. Edhe unë të faleminderit ty.